Për shëndetje njerëz, sot jena ka dojna me Elfedinin me boni challenge, eksperiment, që shmi thonë. Një video. Qëtu e kem dët, kaj shishe me uj. Uj, opa, uj rëgohet. Uj rëgohet. Edhe, qëta është ora, sa është ora qëta është? Qëta është ora, gjosht, e 7 majtë. Në fakt që ta shena që, se të kena dosh ma heret me bo një një zvegjës me bo ma heret. Ta shë që ta hoj dytë kena me pi, në ashtë ta pësheni e në titull kush përrejnë ma shumë bashku më banjo. Qaj që e pon ma shvejt, qaj hu edhe kryet. Edhe është të si pjesë log, është një që po bojnë, me tek po bojnë. Edhe jeni me neve, qaj do që kena me bo. Kështë që pja fillojmë, s'kem qka më me hukë po ma shumë. Vyduar. Me uj rëgove, vend bas. Jasme. Dojnë. Balkun. Më thaë ka më në mytë. Hello, asë kemë hongë është sen, asë këtë gjëshë. Më në mëtë pasë një hongë. Që? Në nërë përë bërë bërë bërë. Hajde në një qinë i qek, mori shumëtë. Që bunë? Ja! A shumë dhe maka? A që s'ka të. Ej, kujtë është kapovë? Ejo, mështë. Oh. Ajme, me beshëm e 2 litra me pi. Kuuu, sa dhe. Njerës, më shihemi, tash, se duhet më dhe biti ujta. Hu, tash ju ka lartë. A? Tash ju ka lartë, si ujt me. Që dit? Ku është dit? Pse dit? Ja, se qëto dit. Njerës, u mërdenim. Tash, i kem pijuit, ju nga nërëtëm shumë. Jena ka dojna me blit do balona, puna nashra dhe i tash e kini po vidjen. Balona po balona? Balona. Balona. Vish një le. Nashra dhe i tash e kini po vidjen që u dollë. Qar i di? Kjo qëta, qëta që nga e dojna, qëta është me bu, kjo del para që sojna.
Do më thonë ju e keni pa, do më thonë ju e keni, ju e dini që ka ndohë, na hala se dim. Kështë që, shihem e tanë që. Ja, njërës. Arës donë. Që do me pi? A do me pi? Shveps? Oh. A do me pi? Kakil? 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 Vishnje? Opa. A do me pi vishnje? Po. A do me pi... Arës të kol limon zime? Po. A do me... Jo. A do me ujtë tharë? Jo. Kaj që tharë po, veç këta tharë jo. Arsikull ecotik? Jo. Shreps. A ti qka? Jep të jo po. Po, nga duhet me nejtë edhe papi, nga duhet me qëndru. Po te. Po nga është për lëpimi, ja një mbojmë edhe pak. Po, nga është qka vetëm? Po, akull, mas me këtë. Nga qka finë tonë. Okej. Dhe shpaj se pëllonim se dhoma jemi, dhe më thonë është qështo. Okej njerës, që nga bashkë me Fedinin, të doqë nga njës me gjiru diçka tjetër, po njerë nga pru një momi të është që me hongër, edhe Elfiden, a ki nevoj për banje? Bërën, po. Këta ka hapër shumë të qështë mu. Shumë ka hapa. Mu të qësh jo, mu jo që asë qëmë vështë. Okej, njës. Shtrejnë tash ti me Elfedinin. Nuk e di që të vidja e keni po hallo, se di e kena qi që tonë për para qëta shkën për e gjërë që tash. Fiden, apo në kallëzën një herë, atë ka kap u qënë atje? Atë ka kap me shkën ba një hisë? Alla, dyve nga ka kapë këtë gjatë shumë, po... Mujna me të ru... Tashti, që apodojmë tashti me bu? Tashti me bu, më shku në shpi, tonë. A... Ti e kemi qëtu? Qëtu, që dve djarë asë kemi po... Kene me po shku në shpejt... Po, tashti, ja këna qitë, tashti qëmë, pësën për qesën me ranë. Tashti, jena të gjëru shumë, jena të gjëru non stop, to më thonë për juve. Non shumë, zgjo të vesh për juve, se shgjotit kene me pas Skype video, kur se ka subscriber në subscribe kanalin. Kështë që është shimi? Apo shkojmë të ti herë, apo dhe me pikaj kafe? Shkojmë për pikaj kafe të shqia. E të shqim njës. Dën, të malon kjerën. A? Të malon kjerën. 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 Parë, kushë hardë? A jo, parë. Më të fjanë kukë. Puntor e janë, që puntor të nërë qëto. Qëto. Smorën, duhën, smorën. Kumëra? Jënë të qitë këra mikë? Po, pa e të dinit. Qërë të zinë, a dhe në të me kopë? Po në? Në të mja njësë. Unë e në këto? Po. Po mërë të ashtë.
Ha? Me dit po. Po i mola mas nërpem pipës. Mola nërpem. Po dhe? Mola në mola, a thonjë qëto? Andri, për mola nërpem. Pa mola për asyjt për shamë, po... Këtë për men, një të shumë. Mola në mola. Dorda në dorda. Po dhe? Mashallah. Më thonë, kur kene pa shkollë me nxitë, e dini ku me lejmë. Qëtë? Yes. Un jam me rezon këtu, mësëm qëtë. Mësëm qëtë. Kështë që rezoni së bujtë me mojtë, mësë dhe... Njetë, kështë që rezoni... Ka rronë t'ju pas rezoni, mëse... Sujtë. Sujtë. Edhe e di që s'kena gjëru shumë. Ja, s'kena gjëru, që s'patë në kohë. I një më të patë, kem të punu. Kem të punu të e qëta. E, a përmjur në vedin qëtë? E dim që nuk kena pasë shumë pjesë, për nuk kena pasë edhe shumë kohë. Nese e dë një pjesën e dytë, bërë një një mi lojka, dhe kena më bo, kena më qënë të të më nxesë. Po. Kena më bo, edhe kena më pasë për obligim veqën qytetë më nejtë. Aftë unë, aftë kë. Kur t'na kapë, dikon t'ku t'jem. Për me hukë. Bënë një subscribe kanalin. Comment, like. Bënë pjesë në Dream Team, nesën nuk je. Shemi, herën, tjetër. Një, dë, tre.